Drejtuesit e partisë Alianca Demokratike mbyllën fushatën elektorale në zonën 30 ku kandidon sekretari për politikat i kësaj partie Gramos Pashko. Kryetari i ekzekutivit PADS Arbeni Mami pasi evidentoi vlerat e Pashkos si intelektual, politikan dhe një ndër specialistët më në zë të ekonomisë, shprehu besimin në rritjen e nivelit të përfaqësimit të PADS në spektrin politik. Sipas tij, kuvendit të ardhshëm i duan figura të mirëfillta politike, profesioniste, të zot e intelektual, cilësi të cilat i përmbushin kandidatët e PADS. Kryebashkiaku i Tiranës, Edi Rama, i cili ishte pjesëmarrës në takimin e zhvilluar në Vlorë, i drejtoi të gjithë shqiptarëve, pavarësisht nga grupimet dhe bindjet politike, mesazhin se zgjedhjet e 24 qershorit nuk janë zgjedhje mes alternativash partijake, por mes europianizimit të vendit dhe kthimit prapa. Kandidati për deputet i PADS, Gramos Pashko, i premtoi elektoratit kontributin e tij për rritjen e mirëqenies së banorëve nëpërmjet reformave ekonomike. Sipas tij, komunat e zonës 30 nuk duhet të mbeten periferi të humbura, por duhet të bëhen lagje të kryeqytetit.